e ndjesh situata? Uh, në fakt në lirënit të uh, theksaj që uh, natyrshëm për uh, sistemin e drejtsizë mm. në këtë rast të uh, përgjithsorin ka qenë diri veçan me pos një në rezitë zotin Robinson, uh, një zyrtor i nivellit lartë, uh, e cilir uh, ka dhonë një mështetje, agjensia uh, ANL ka dhonë një mështetje serioze për sistemi gjithësor, në vitet e fundit, por atërshëm uh, ne kemë theksu edhe sa që uh, gjithësori Kosovës është uh, zhjullu edhe me mështetin e partnerve. Dhe në këtë rast, ne kem pranu donacionin e pajicjeve, audio mm -hmm. dhe video në qëzim, naturëshë me shërbimi kërëktus, por pjesa dërmus është donacion për sistemin gjithësori, që është instalu në gjitha gjukatat e vendit. Dhe është një, e kem thonë dhe sëtë është një projekt kapital për gjithësori në Kosovo, sepse imë në me e kalu në nivel tjetër të, profesional të transparentës, të objektivitetit dhe të përmbushë së kriterëve dhe përgjësive ligjore. Përvejtë ne kemi një komunikim me ANL në dhe në fushat tjera, që është ndërmjëtësimi dhe përtejkë sojnë, dhe në fakt kemi posë së të gjatë ditës dy takime, një me rrasën e në nëshkimit marveshës për pranimin e donacionit dhe në takim të dytë me aktër tjerë, në të shumë kanë qenë edhe kshili përvërjalë, kryetar të gjykata dhe disa kryeprokuror ku kemi diskutuar për çështjen në fushën e, e drejtësisë. Mendoj që është një vizitë me shumë peshë dhe mund të shikohet nga shumë perspektiva, e para për neve ka rëndësinë si të thuat donacioni që është pranuar nga ANL. E dyta tregon për një lloj partneriteti të veçantë që ka ANL me sektorin e drejtësisë, këtë rast me në mënyrë veçanë, sepse ne kemi një mardhenja intenzive dhe kem të regu një qasë të serios dhe implementimit e projektit dhe të komunikimit për gjullu dhe ide tjera. Dhe e treta që besaj që është shumë rëndësi, me të regu që është në fokus dojtësia gjithësori sistemi përpërral dhe për të i sajnë të agendës qeverisë, të shtetë të Amerikës, këtë rast klasën specifikisht për agendësin ANL, sepse ne kemi diskutua dhe për objektive të harshme, ku duhet shkaj sektori i drejtësisë, cëla do tjenë, do dhe, dhe përgjithësi që ne duhet të përmbushin, cëla do mund tjetë shtetja që mund pranojmë nga agjensia NL, mm -hmm. dhe natyrshëm, cëla do mund tjetë dhe cëla do duhet ishte konteksti i reforma në sektorin e drejtsis, përshka natyrshëm si partner edhe implementus të projektit, kemë pranu në zotim a, për mështetje, jo vetëm në fushën që të kësoa, por në fushën e një strategi dhe një koncepti global për luftën këndër narkotikve, për luftën këndër korupcionit dhe, dhe krimit e a, organizuar, sepse është fenomen që realisht prejkë gjithë vendet dhe mënyrë dhe, dhe qandë vendet balkonit, për strategjit që duhet të implementojmë, për zhvillimin e shkatsive dhe integritetin e sisteme që duhet kemi, por në edhe për kooperimin e institucionën drejtsis me sektorin a, tjetër për të implementu reformën që rali shpresin gjithë edhe partnerët në nërkomtuar këtë rast shtetet e bashkunët e Amerikës por edhe misioni i BES, sepse në nga raporti vene dalin edhe përgjësit veçanta për sektorin drejtsis që kanë dëmës impaktin e reformës.